Çdo fëmijë që do të shkojë në shkollë dhe çdo student që do të ndjekë studimet, ta marrë seriozisht, sepse është prej punëve më të mira që mund bëjë njeriu në këtë botë arsimimi. A e keni parë se si Zoti i Madh në Kur'an ju drejtohet, thotë të Zotët e mendjes, për njerëzit që mendojnë, për njerëzit që arsyetojnë, për njerëzit që dinë të bëjnë analogji. Ne nuk mund të ecim përpara duke thënë feja e duke lënë mas dore arsimin, se nuk është feja ajo që thotë mos mëson në shkollë, a çdo gjë mund të jetë, vetëm feja nuk mund të jetë. Ajo që thotë mos u merr me shkollën, ikni prej shkollës, larg shkollës, a çdo gjë mund të jetë, vetëm Islam dhe feja nuk mund të jetë. Po edhe në emër të arsimimit të lëmë mas dore fenë dhe besimin, jo. E vërteta është besimtari koordinon mes të dyjave, mes besimit dhe mes arsimimit dhe shkencës. Atëherë ne do të kemi një brez dobishëm, i cili do të jetë i dobishëm për veten e vet, për familjen e vet dhe për shoqërinë dhe për vendin e vet.